Deri në fund të javës do të dorëzohen të gjitha librat që mungojnë, kështu deklaroi ministri Arsimit dhe Shkencës Jeton Shaqiri, i cili tha se nëse është e nevojshme, do të kërkoj që librat do të dorëzohen edhe gjatë fundjavës. Shaqiri theksoi se tani ka mbetur diskutimi vetëm për librat e klasës së 6, e cila është në përfundim me sipër. Në javën e kaluar ka filluar printimi dhe për secilën ditë bëhet dorëzimi i teksteve të klasës së 6. 98% të teksteve të cilët janë aprovu në Këshillin Nacional. Kanë mbetur një ose dy lëndë të cilët aprovohen këtë ditë. Mbyllet si problem për arsimin fillor i gjithë. Nga ana tjetër, në shkollat e mesme dhe shkollat e arsimit mesëm profesional, për këtë parë, pas 10 vjeçare kemi dorëzuar tekste të cilët duhet për secilin vit të plotësohen. Ajo kërkoi të gjithë kryetarëve të komunave që t'ju bëjnë thirrje drejtorave të shkollave, që nevojën e teksteve shkollore ta dorëzojnë në afat, në mënyrë që ministria të ketë pasqyrë reale për mungesën e librave në secilën komunë. Të gjithë komunat, të gjithë shkollat, të gjithë drejtorët e shkollave, sepse nuk bëhet kërkesa për tekste shkollore duke dalë në pres konferenca ose në deklarata. Arsyet, Ministria e Arsimit dhe Shkencës çdo vit në muajin mars april informon të gjithë shkollat për nevojën e teksteve shkollore. Ka disa shkolla dhe komuna, të cilët nuk i kanë dorëzuar të dhënat në ministri dhe pas fillimit të shtatorit e tetorit po ngrem problemin. Përndryshe viti i ri shkollor nisi me mungesë të librave për shumë nxënës të shkollave fillore dhe të mesme. Ministria e Arsimit dhe Shkencës pati thënë se deri në fund të muajit shtator të gjithë nxënësit do të pajisen me libra. Komisioni për parandalim dhe mbrojtje nga diskriminimi pati paralajmëruar pa di për mash për mungesën e teksteve shkollore.